Drejt për drejt përsëri në studio të nderuar shikues, në fakt përgjatë gjithë kësaj kohe që pas rënies së tërmetit News 24 ka qenë në transmetim të drejt për drejt maraton duke përcjell çdo informacion të fundit, sigurisht të konfirmuar dhe për t'ja u sjell tek ju në kohë reale. Por kemi edhe bisedat tona në studio për cilat janë të vlefshme për t'i ndarë me publikun dhe për të diskutuar çështjet vlefshme. Me mua në studio tani është Erindi Bejko, Drejtori përgjithshëm i Emergjencave Civile për Tiranën. Zoti Bejko, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Është një punë kolosale nga ju, e jashtëzakonshme, duhet ta themi këtë sepse përgjatë gjithë kohës që ka qëndruar këtu nuk pushoni s'folurin telefon për pjesën e ndihmës që kërkohet. Së pari ju pyes si po përballohet e gjithë kjo situatë. Në këtë situatë, sigurisht që kryefjala është koordinim, bashkëpunim, të ecë shpejt, thjesht gatishmëri, elemente të cilat sigurisht që bashkisë nuk i kanë munguar. Lufta me fenomene natyrore dihet se ka si gjithmonë nga anon fuqia dhe fuqia anon nga natyra, megjithatë ne nuk mund të dorëzohemi dhe të ngrem kokën nga qielli, por duhet të luftojmë për të minimizuar pasojat dhe sigurisht për të fituar një luftë tani që është shumë e rëndësishme, që është lufta psikologjike me panikun. Meqense ju referuat telefonatat që marrin nga njerëz janë i njëjti panik, si në rastin e një krize të vogël, i njëjti panik si në rastin e një shtëpie që shpatet pa banueshëm. Domethënë, e gjitha ka të bëjë me mënyrën se si do administrojmë njëri tjetrin me problemet që ka secili. Domethënë, çdo njeri thot problemi im aktualisht është më i madh i gjithëve. Dhe në një Tiranë me 1 milion banor, ku sigurisht nuk janë 1 milion inxhinierë ndërtimi, se s'ka shans logjik dhe numerik, sot jemi përballë faktit që me panikë kërkojnë zgjidhjen shpejt. Jemi përballë faktit që duke qenë se jemi disi të shpëtuar nga kjo pjesa që nuk patëm fatin fatal që pati Durrësi dhe Thumana, njerëzit me të drejtë shkojnë në hapin e dytë. Çfarë do bëhet sot me shtëpinë time? Po. Tani, unë duhet Por çfarë do bëhet nesër? Konkretisht. A ka një statistik aktualisht paraprake ndoshta se sa pallate, sa ndërtesa, sa banesa janë shpallur me vërtet probleme në Tiranë dhe në zonat përreth Tiranës? Shiko, është shumë e thjeshtë të t'jap një përgjigje, por është shumë e vështirë që të t'jap një shifrë zyrtare. Po e qartë, patjetër, paraprakisht. Shifra që ne shohim dhe nga komunikimet e përditshme me njësitë administrative, të cilat janë në teren 24-24, është që kemi shtëpi private në zona rurale 300 deri në 350. Pse them 300 deri në 350? Sepse dje ishin 300, por nga tërmetet që vazhdojnë shtëpi të cilat janë të ndërtuara para 80 vjetësh, çdojnë nga momenti në moment. Ose një shtëpi e cila para një jave e kishte në rregull çatin, nuk e ka sot në rregull çatin. Kështu që jemi në këtë fazë në zonat rurale dhe sigurisht pjesa tjetër që është po aq e rëndësishme, qyteti Tiranës, ku jemi duke inspektuar dhe në momentin që flasim ka afro 50 inxhinierë në teren dhe fakti që ka 50 inxhinierë në teren është edhe përgjegjësia që kemi marrë për t'i dhënë drejtim sa më shpejt punëve, por është edhe për treguar që nuk kemi aq inxhinierë sa të zgjidhin të gjitha problemet tani dhe sot. Kemi aq inxhinierë sa të japim drejtim situatave ku është më alarmante pjesa e nevojës për të evakuuar dhe për të marrë një vendim nëse pallatet janë të banueshme apo të pabanueshme. Kemi pallate në kombinat të cilët zyrtarisht janë shpallur të pabanueshëm. Dhe banorët janë evakuar për aty? Banorët janë evakuar. Po ku po qëndrojnë? Banorët po qëndrojnë ose në hotele të cilat janë vënë në dispozicion nga bashkia, ose në qendra sociale, dhe kryesisht për të qenë edhe të sinqertë se nuk është një moment për të bërë kështu propagandë, kryesisht dhe në familjarët e tyre. Sigurisht kur ke një moment të kësaj natyre, i pari që do të shkojë mendja është fëmia, prindi, kumundërish, do të thënë një familje të cilët kanë shkuar te fëmijët e tyre, një familje që kanë shkuar te prindët e tyre, një familje që kanë shkuar te kushurinë e tjerë. Domethënë është kjo pjesa humane dhe solidare që çdo ditë nuk na ndihmon. Që nuk kanë dashur që të evakuohen, që kanë refuzuar edhe për të akomoduar në hotele? Ka patur dhe ka.
persona të cilët nuk pranojnë, lidhja që njerëzit kanë me pronën është shumë e fortë dhe kjo është totalisht e mirëkuptueshme. Dikush ka lindur në atë shtëpi dhe ka shkuar 40 vjeç në atë shtëpi, është lindur, është maturuar, është bërë me fëmijë dhe ka në të njëjtin habitat që jeton dhe nuk është e thjeshtë i thuash sot dil. Dhe komunikimi deri në 5 mëngjesit me banorët, të cilët herë na i lehtësojnë punën duke thënë po, unë sot po ik dhe falenderit për lajmërimin. Ka të tjerë të cilët na i vështirësojnë duke thënë po jo, ti ma merr mua tani me proces verbal sa batanie, sa penxhere kam në shtëpi që unë ta di se mos ma vjedhin. Ka dhe disa tjerë që na i bëjnë të pamundur duke thënë unë s'dal. Dhe dua ta shfrytëzoj këtë moment e këtë intervistë duke qenë se u shkëputa për 10 minuta nga puna ime. Nuk u shkëputa pa qëllim. U shkëputa për ta shfrytëzuar këtë moment dhe për të thënë cili është mesazhi? Në momentin që diskutohet që pallati është i banueshëm ose i pabanueshëm, lëvizni dhe shkoni tek të afërmit sepse koka, jeta e një njeriu vlen më shumë se gjithë pallati. Kështu që ju lutem shumë, nuk është momenti për të patur dyshime pse ma tha dhe pse komshiut nuk i tha, pse ky pallati mban dhe timi s'mban. Nëse thuhet që s'mban, dalim. Pastaj kur të bëhet ekspertiza e thelluar, nëse ekspertiza thotë ky mban, por do një përforcim X, se këto janë pjesë inxhierike, atëherë bëhet rekonstruksion dhe po ka dhe raste që nuk e pranojnë as rekonstruksionin apo jo, sepse kanë frikë dhe duhet. Nuk është diskutim që bëhet tani. Diskutimi që bëhet tani është jeta. Po. Ne nuk jemi në një situatë ku ka ndodhur diçka që nuk e kemi parë ndonjëherë. Ne jemi në një situatë në Tiranë që ka ndodhur diçka që mjafton të hedhë shikimin 30 km në tutje dhe kupton çka ndodhur. Kështu që nuk është një moment që mund ta marrim me pse thot inxhinieri për pallatin tim dhe nuk thot për pallatin komshiut. Jo. Ky pallat po duhet të evakuohet. Ju folët për pallatet në kombinat që janë shpallur të pabanueshëm, janë evakuuar banorët. Po pallati tek rruga e Kavajës, ne e kemi parë edhe përmes pamjeve drejt për drejta. Ju lutem një informacion për të? Nuk kam asnjë informacion zyrtar për pallat në rrugë Kavajës i cili ka probleme, sepse ajo ishte thjesht shkëndija e parë që Tirana është dhe Tirana në influencën e tërmetit, media shkoi gjithë aty dhe unë si njeri që merrem me këtë emergjencë nuk kam asnjë shkresë nga studi ndërtimit që aty ka probleme. Këto historitë iku pallati Shtrembër. Mund vijohet jetohet aty te ai pallat? Iku pallati Shtrembër, iku pallati Shtrembër, këto nuk janë diskutime, këto nuk janë diskutime që bëhen me mua. Këto janë diskutime që bëhen në Institutin e Ndërtimit. Instituti i Ndërtimit zyrtarisht nuk më ka dhënë siç po folët për pallatet në kombinat. Siç po them, po në pallatet në kombinat Instituti i Ndërtimit më ka dhënë me firmë me vul që këto janë pabanueshme dhe mban përgjegjësi Instituti i Ndërtimit kur thotë janë pabanueshme. Për atë pallat nuk kam asnjë dokument zyrtar nga Instituti i Ndërtimit që është në rrezik. Nëse sepse Instituti i Ndërtimit është një institucion që jeton këtu, nuk jetojnë në një planet tjetër. Nëse Instituti i Ndërtimit mbas alertimin në media dhe mbas problemeve që patë, shkon dhe e inspekton dhe më sjell dokumentin ku më thotë që këtu ka rrezik, patjetër që atje njerëzit evakuohen sekond. Por nuk kam as edhe një lloj indicie dhe nuk mund të marr përsipër që të them të rin apo mos rin. Përsipër është shkojnë në Institutin e Ndërtimit, ata banorë siç lajmëruan media mund të lajmërojnë dhe Institutin e Ndërtimit dhe Instituti i Ndërtimit vjen pa aq shpejt sa që erdhi media dhe të marrin zyrtarisht një akt konstatim dhe pse jo deri javës tjetër një ekspertizë të thelluar që ta dinë nëse ky pallat edhe sot mban për 10, 20, 30 vjet ose mban 10, 20, 30 ditë, domethënë duhet njerëzit të sqarohen dhe të mos. Nga Instituti i Ndërtimit përveç pallateve në kombinat, ku ka zona tjera që janë identifikuar banesa që nuk duhet qëndruar më aty, që duhen evakuar? Banesa private, Instituti i Ndërtimit ka inspektuar dhe ka nxjerrë të pabanueshme në të gjitha institutet administrative rurale. Dhe e thash dhe pak më parë që të jemi sinqert deri në fund, nuk ka nevojë që të shkosh në një shtëpi në fshat dhe thuash nga pikpamja inxhinierike s'mban se është e goditur dhe është pothuajse e rënë. Instituti i Ndërtimit është në këto histori më delikate, si pallati në rrugën e Kavajës që ju thatë në drejt, situata në kombinat, situata në kino studio, mund të kemi situata tjera, sapo marr konfirmim kemi dhe në 111 Lapra, kemi dhe në 105, por jemi duke folur në çdo moment për shifra të cilat
unë flas dhe kur dal nga emisioni ka lëvizur. Po, e qartë. Po kur dal nga emisioni situata është në zhvillim. nuk kanë lëvizur që nga 20 do bërë 25, po nga 20 bëhen 50. Domethënë, prandaj themi, kjo është një situatë e jashtëzakonshme. Koka dhe jeta e njeriut. Okej, a është përgatitur bashkia për ta përballuar këtë, zoti Bejko, dhe momentalisht ku është fokusuar puna juaj tani? Dhe sa grupe jeni që po punoni? Bashkia e Tiranës nuk ka qenë në teren në momentin që ra tërmeti në orën 3:55. Bashkia e Tiranës ka qenë në teren në momentin që ra tërmeti parë në 2:47. Që në tërmetin 4.4 ball, që ishte si një mesazh lajmërues, ne kemi qenë të gjithë në komunikim me njëri tjetrin dhe kur banorët janë zgjuar atë ditë dhe filluan ditën me aq sa mund të ishte normale dita, ne kishim eliminuar shumicën e inerteve që ishin për rrugë. Kështu që kjo është përgjigjja për pyetjen është gati Bashkia e Tiranës. Kjo është një situatë që nuk të jep luksin që të mos jesh gati, se do bëhesh gati se nuk mund të mbyllësh telefonet e të ikësh me pushime. Kështu që për sa i përket punës se ku jemi fokusuar, puna e parë është çadrat në zonat rurale kryesisht. Kemi shpërndarje të ndjerë sot 150 çadra, dhe presim edhe çadra të tjera nga partnerët, nga rezervat e shtetit, nga kryeqytet etj. Puna e dytë është qyna sociale, të 5 qyna sociale janë plot me njerëz, dhe ku kemi mundësi vazhdojmë dhe akomodojmë. Puna e tretë janë hotelet që kemi kontaktuar, cilët janë të gatshëm për të pritur njerëz, ose shtëpit e njerëzve dashamirë cilët kanë hapur dyert për banorët. Puna e katërt është inspektimi me inxhinierët, me aq sa inxhinierë marrin përsipër që të dalin, sepse nuk është situatë e zakonshme. Dhe inxhinierët, pjesa masive e inxhinierëve, kur ti komunikon thotë jam në Durrës, dhe me të drejtë, nuk i thua do të lere Durrësin nga në Tiranë. Nuk i ke për Tiranën, sepse është jam në Thuman dhe atje është situatë. Kështu që prandaj po them, këtu është diskutim vetëm në momentin që të vjen inxhinieri, nuk deri tani do të vi pastaj, nuk deri pastaj do të vi nesër mëngjes. Në momentin që inxhinieri vjen, thotë është e pabanueshme, se pyetja e banorëve është ma jep me firmë, ma jep me vull, do të thënë burokracia të cilat mund të zgjasin edhe 2 ditë e 3 ditë. Ndërkohë ataja nuk zgjat, nuk ka burokraci tërmeti, nuk ka afate ligjore. Tërmeti ka dëmin i cili është i rikuperueshëm ose i pa rikuperueshëm. To banesa që kanë pësuar ndërtimet kujt viti janë kryesisht? Kryesisht janë të vite, banesa private janë kryesisht viteve 50-60 deri në vitet 80-90. Kurse pallatet janë kryesisht pallatet të ndërtuara në kohën e sistemit komunist me tull, pa konstruksion beton armeje me kolona, pa breza betoni, do të thënë pallate të cilat ndërtoheshin atëherë me të drejtë në kushtet e mbijetesës me kontribut vullnetar. Pallate që bërin oficerat, pallate që bërin mësuesët, pallate që bënte ndërmarrje X, dhe ato pallate sot kanë shfaqur problemet e tyre. Ka dhe pallate të cilat janë ndërtuar mbas viteve 2000, jemi në inspektim, nuk është e thjeshtë që t'japësh përgjigje, sepse çdo përgjigje që jepet tani në televizion bëhet lajm dhe tërbon dynjan kur ti nuk e ke të menduar përgjigjen dhe nuk e ke zyrtare. Ta njerëz që janë akomoduar në hotele, këtu e marrin parasysh faktin që aty kanë gjithçka për të jetuar në këto ditë që qëndrojnë aty. Banesat sociale, ndërkohë çfarë kapaciteti kanë për t'i pritur, zoti Bejko, dhe përsa i takon ndihmave, si janë fokusuar atë? Banesat sociale kanë afro 300 fënde kapacitet ku mbajnë njerëz. Hotelet deri tani nuk kemi patur asnjë sinjal që kemi nevojë për ndihmë ushqimesh. Pata rrugës, duke ardhur për këtu pata 2-3 sinjale nga shtëpi që kanë hapur njerëzit për njerëz tjerë, duke thënë kanë strehuar 3 familje, por kam nevojë për një ndihmë. Drejtoria e shërbimit social po menaxhon shumë mirë pjesën e ndihmave, edhe ajo është një përgjegjësi vetë, dhe është dhe moment delikat në mënyrën se si i shpërndan, dhe si e krijon politikën tënde të dhënies ndihmave. Kryesisht në zonat ku ka dhe më shumë probleme. Jemi në fazën që të paktën ushqime, batanie, i përgjigjemi në sekond njerëzve, dhe e vetmja gjë që merr pak më shumë kohë janë çadrat, sepse për vetë specifik në vetë, janë shumë të mëdha, kanë materiale hekur i brenda, duan specialistë për t'i montuar, domethënë nuk mund të kemi. Sa çadra janë vendosur deri tani? Afro 150 për një ditë e gjysmë, dhe presim me 150 tjerë që i vendosim deri
në fund të ditës së nesërme. Dhe ku janë pozicionuar? Ndroq, Fark, më pak, Petrel, më pak, Pez, më shumë, Vaqar, më shumë, sigurisht në zonat cilat kanë qenë edhe më afër epiqendrës dhe që kanë edhe shtëpi të cilat nuk është se janë nështruar ndonjë rekonstruksione gjatë tyre viteve. Pastaj është dhe kombinati që është histori shumë e komplikuar. Pallatet e vjetra, dykatëshe, disa kanë probleme me çatin, disa kanë probleme me muret. Një grup me afro 20 inxhinierë është tani në kombinat. Kombinati ka tjera shifra në raport me Tiranën, domethënë. Ka probleme vet, por që duhet menaxhuar me shumë kujdes edhe me përgjegjësi edhe me urgjencë, ku është me urgjencë. A keni ju informacion se këto post-lëkundjet pas tërmetit fuqishëm mund të kenë ndikuar për Tiranën, flas edhe zonat për rreth, mund të kenë ndikuar në banesat që e kanë marrë një goditje, një dëmtim nga lëkundjet e fuqishme dhe që pas janë dëmtuar edhe më tepër? Që të jemi sinqert, ne patëm në dimension numerik te tërmeti 21 shtatorit shumë ndërtesa të goditura. Te ky tërmet në ditën e parë dhe pak më vonë nuk është se po na vijnë numerikisht ndërtesa të dëmtuara, numri filloi të rritej dije për dije që filluan këto çedimet, por që çdo gjë duhet monitoruar hapasapi, sepse një rast nuk ngjan me një rast. Do të thënë një pallat i ri nuk ngjan me pallat vjetër, një pallat 2 kaç nuk ngjan me një pallat 10 kaç, një pallat ku banorët janë komuniteti fort dhe marrin vendime dhe pastrojnë një parapet vet dhe nuk kanë nevojë për shtetin, janë në tjetër situatë. Shtëpi private janë 3-4 kurora, pse ti investoj unë, po investoj ai. Do të thënë, çdo rast është një telenovela më vete dhe duhet trajtuar si e tillë. Jeni për Emergjencave Civile, por edhe një pyetje, nuk e di nëse do të mundeni keni informacion të jepni përgjigje përsa i takon përdorimit të ashensorëve tani, sepse ka patur lajm për mos përdorimin e ashensorëve paktën në këto momente ku vijojnë lëkundjet. Tirana ndjen edhe natën edhe ditën ka patur raste. Qëllon që përveç se drejtori i emergjencave, drejtori dhe departamentin e administrimit të pallateve dhe në kohë normale vi dhe flas për administratorët edhe për mënyrën se si ne vendosim rregull në pallat për ata banorë cilët duan një administrator dhe kanë bon sensin për ta zgjedhur. I kthehem pikës së parë që diskutuam, diskutimi i bën apo s'bën ashensori në këtë ditë është diskutim i cili nuk vlen për ne. Sepse jo bën apo s'bën ashensori, sa rrezik ka për të përdorur ashensori, këtu është çështja. Sa rrezik ka ashensori nuk përbën diskutim për mua sot, sepse të thash, për mua është e rëndësishme që të ruaj jetën e banorëve të cilëve rrezikon t'ju prishet shtëpia ose pallati. Pra, po mund të përbën të rrezik edhe kjo pjesa që unë ju pyes, prandaj. Nëse nuk përbën rrezik, me banorët. Nuk përbën rrezik, administratori i pallatit të flas me drejtorinë e mbikëqyrjes së tregut në Ministrinë e Financave dhe të mbyllin ashensorin. Nuk përbën rrezik, rrezik për mua përbën 300 shtëpi në fshat që nga momenti në moment mund të marr lajm që u palos shtëpia e tëra. Nëse pallati është nga pama konstruktive dhe diskutohet ashensori, më fal, po ky është diskutimi që do bëhet javës tjetër. Nuk është diskutimi sot për ruajtjen e kokës. Ruajtja e kokës do të thotë, jo ruajtja e kokës kur ti do të patjetër lëviz me ashensor. Unë e di shumë mirë sa e rëndësishme ashensori sepse jam drejtori kësaj pune. Sensibilizuar gjithë ata persona që kanë shtëpi në kate shumë të larta flas. Jemi në një situatë ku nëse administratori i pallatit valuton me firmën mirëmbajtëse, me Ministrinë e Financave që ka drejtorinë e mbikëqyrjes së tregut, që ashensori nuk duhet përdoret, i vjet kryqja e ashensorit, shiriti dhe mbaron diskutimi. Por ne tani jemi në një situatë ku i vjet shiriti pallatit për 5 minuta, nuk mban, shirit banorët dalin, nuk mund të diskutojmë për çdo ashensor të Tiranës sepse bëhet e pamundur. Domethënë nëse unë do të jap një përgjigje ty tani zyrtar për ashensorin, unë jam delirant i madh. Nuk mund ta jap tani. Tani po të them, duhet të ruajmë jetën e banorëve për pallatet të cilat janë të rrezikuar nga pikpamja konstruktive. Nëse pallati është në rregull, diskutimi është për ashensorin, mbyllet ashensori dhe Dakor, jeni gjatë gjithë kohës në terren, thatë që e shkëputët punën tuaj për 10 minuta dhe erdhët këtu, ku do të shkoni tani zoti Bejko për të ardhur në ndihmë dhe për të ndihmuar? Ka nevojë tani për koordinim. Unë mund të shkoj tani në Zallherën, në Zallbastar, në Pez, por në momentin që shkoj në një njësi administrative, 26 të tjerat janë duke kërkuar ndihmë. Kështu që qenia ime fizikisht në një vend apo në një tjetër është e parëndësishme, rëndësishme është të jem në koordinim me të gjithë aktorët me qëllim që të japim drejtim punëve shpejt. Kam pezulluar çdo lloj mbledhje, takime, diskutime të gjata të stërgjata
sepse është më e rëndësishme një telefonat që vjen thotë po mbie shtëpia se sa diskutimet për strategji se çfarë do bëjmë pas 10 vjetësh, për mua janë të parëndësishme sot. Për mua është rëndësishme sot çfarë po ndodh sot e si do gëdhemi nesër derisa dalim nga emergjenca. Kur dalim nga emergjenca do flasim plana fatmesën, plana fatgjata, si do rikuperohet qyteti etj. E kuptoj. Thatë që sa kalojnë orët, sa kalojnë minutat, shifrat ndryshojnë, nuk mund të keni shifra zyrtare, kur mund të kemi një panoramim të parë të dëmeve, të banesave që janë shpallur, të pabanueshme, të pallateve dhe gjithçka tjetër që ju administron. Në çdo ditë kemi shifra. Dje ishin 4 pallate, sot në darkë do kemi situatën se çfarë do nxjerrin inxhinierët deri në orën 6-7 që do jenë pak në teren, do kemi shifrat e tjera. Pas nesër derisa në një moment kjo situatë të përfundojë, por në çdo banesë ku një njeri ankohet, duhet të shkojë dikush. Diskutimi masil tani është tjetër diskutim, por duhet të shkojë dikush në një moment caktuar. Faleminderit zoti Bejko për këtë intervistë dhe suksese në punën tuaj. Faleminderit juve. Mirë, ne do shkëputemi për publicitet, kthehemi pas pak.